Since then, Russia has fomented Kryeministri e Mbretërisë së Bashkuar Tereza May ka zulmuar Rusin duke akuzuar atë për rrezikimin e sigurisë globale, ndërhyrje në zgjedhje, sulmet e piraterisë dhe përhapjen e lajmeve të rreme. Duke u drejtuar figurave kryesore të biznesit gjatë një darke gala në Londër, Kryeministria Britanike tha se qeveria e Vladimir Putin po përpiqet të dëmtojë shoqëritë e lira, ndërsa shtoi se rusët krijojnë histori të rreme për të shkaktuar mosmarrveshje në Perëndim. So I have a very simple message for Russia. Un kam një mesazh shumë të thjeshtë për Rusin. E dim se çfarë po bëni dhe nuk do të keni sukses. Ju nënvlerësoni rezistencën e demokracive tona, tërheqjen e fortë të shoqërive të hapura dhe angazhimin e vendeve perëndimore ndaj aleancave që na bashkojnë. Komentet e May janë në kontrast të fortë me ato të presidentit amerikan Donald Trump, i cili tha se i beson mohimit të presidentit Putin për ndërhyrjen në zgjedhjet e 2016-s në SBA. May deklaroi se presidenti rus duhet të zgjedhë një rrugë tjetër dhe të mos vazhdojë atë që solli aneksimin e Krimes, nxitjen e konfliktit në Ukrainë apo sulmet kibernetike ndaj qeverive dhe parlamenteve në Europë.